Me qëndëruar të Radio Televizionit të UTA, ju falenderoj shumë që jeni të stacionuar me kanalin ton. Në vazhdim të emisionit do të flasim për temën e ditës së sotme, se si ka ndikuar pandemia. Pandemia koronavirusit, një virus i cili ka ndryshuar jetën e secilit prej neve, ka ndikuar në secilën sferë, cili biznes e ka pësuar ndoshta pak më mirë, po cili ka pësuar edhe më keq. Do mësojmë edhe nga biseda e sotme, por gjithsesi, koronavirusi, COVID-19, ka prekur gjithçka në mbar botën. Si ka ndikuar tek puna e hotelierve, si ka ndikuar tek puna gastronomëve, sa kanë pasur ato ndoshta edhe fites në këtë periudhë, e cila ishte shumë e vështirë, por edhe cilat kanë qenë ndështimet e kësaj periudhe. Me neve në studio për të folur për këtë temë është Esa Curani. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Ju menaxhoni me vite të tëra edhe restorantin me cilin të cilin e keni pjesë e familjes tuaj, restorant Panorama. Si ka ndikuar në punën në përgjithësi pandemia koronavirusit, një pandemi e cila erdhe pa pritur, një pandemi e cila e pa njohur për fillim, por që tani u bë shumë e njohur. Nuk e dim edhe në fakt edhe se sa dim ne se sa ka ndryshuar pikrisht kjo pandemi. Faleminderit, Albana. Unë do të theksoj diçka nga pandemia dhe nga puna jonë që bëjmë veç 30 vite me radhë në gastronomi, do të thotë në restorant. Do të thonë, kisha pas dëshirë të bëj edhe një apel për njerëz të cilit e kanë hupur të dashurit e vetë familjarë, që familja është gjaja më e shtrejt, gjaja më e kushtume për gjithë neve në çdo sferë. Në mendimin im personal, sa i përket punës të gastronomët ose të hotelierët, mos si jemi komunë bregëtare, komuna Ulqinit është një komunë e vogël e cila 70% e popullatës bazohet të turizmi. Normal që jemi shumë të prekun, do të thotë sidomos bizneset që kanë kënë vetëm karakterit, gastronomë që kanë kënë karakterit sezonal, ato kanë prit një sezon të ketë më të mirë, më shumë potencial, si kurse vitet e kalumuna, por fatkeqësisht kjo pandemi ka prej krejt globalitetin, ka prej çdo familje, shtu që normal që kemi kënë sankcionumën me punë shumë ma pak. Mbaret prej shumë pjesëve që gjindën pozitet e restoranet, do të thotë restoranet që janë restorane nacionale, noshta pandemia është ndikuar pak ma pak, por me sankcionimin që mërë trupi koordinus, normal që kemi pasur problemet rallës që nuk janë të hapun. Shoqata e gastronomëve dhe hotelierëve, një shoqatë e cila është e përbërë nga gjithë ato të cilët ka një restoran, një lokal, një bar apo edhe një hotel, edhe përkundër urdhrit të cilin a ka sjellur trupi koordinuese nacional Instituti i Shëndetit Publik që për edhe disa ditë në vazhdim, do të për dy javë të jenë të gjitha lokalet e mbyllura, ato kanë deklaruar që me ditën e sotme, sot pra të ejten, do të bëjnë hapjen e lokaleve të veta. Në tregoni pak ju cili shmendimi juaj për këtë, sa mbështetni, sa jeni pro apo sa jeni kundër një gjëje të tillë? Unë si që theksova më parë personal, nuk jam për hapjen në kuptimin e mirë, ose për një hapje, por një hapje të kufizumë, një hapje me rezervime. Faktikisht e vërtet të qëndronë që të restoranet nuk mund të vinë të infekcionet, kuptohet, saj për këtë restoraneve, nëse nuk janë klube shumë të mla, edhe nëse respektohen normat të cilat i ka vënë trupi koordinus, infekcionet mund të jenë shumë të vogër. Në varësisht prej kapaciteteve se sa janë salët e mlaja, dhe të thotë 25% kemi drejt ti mushim. Por, si pas mendimit tim, kishtë të kënë shumë e reale që gjdo pronar të marrin me përgjësi punën e hapjes restoranit. Të marrin me përgjësi sepse atyre u më shëndetin tonë, atyre më shëndetin e punëtorve, punë dhansve, punë marzve, dhe thotë rumë shëndetin edhe të klienteve. Dhe thotë përgjësi e shumë e madhe, kjo është një luft që e lufton gjithë bota. Mendimi jenë personal noshta mos nëzitojmë. Mos nëzitojmë. Normal i kuptoj gjithë kolegët e mi që kajnë problemet të një pas njërshme,
me lëshim punëtorve, si do t'i theksojmë edhe me gjatë në program, por personale e imja është mos shpejtoj, mos nëzitoj. Edhe se kanë qenë të mbyllur restorane, shtimi rasteve në komunën Ulqinit, por jo vetëm, ka qenë në rritje? Faktisht ashtu, por në realitetin infekcionet unë e thashë dhe ma përpara. Noshta kja është një padrejsi që është bërë për gastronom, noshta shumë bezneset në komunën Ulqinit ose në përgjësin e Republikën e Malit Zi, nuk është të vetëmja që vetëm të restorantet infektohen njerës. Do të thotë, mendimi jem personal, ruajtja, distanca, maska, janë pjesë, higjena ishtë pjesë e jetës se kësaj reforme tre që do të përbalë, që nuk do të marrojnë shumë shpejt. Menoj se nuk do të marrojnë shumë shpejt. Në të kemi me pas shumë përbalje me tej, nështë edhe me 2-3 vite me këtë pandemi. Dash zoti, pasoja, normal. Pasoja, si kurse ekonomike, ashtu pasoja, pasoja, sepse tash mediat informojnë në krejt botën. Shumica e njerëzve që janë profesional, që merren me studime, që merren, thotë, do t'jetojmë me pjesën e virusit. Tërë do t'a shofim, normal në bëjmë punën tonë, si gastronom, ose si kurse biznes, që përmendimin tem duhet të ketë në është ta një menagjim më të mirë të pandemijës. Pandemija të nga ka fillu qysh mujnë mars, dhere tani, dhe thotë, fillimi pandemijës nuk ka kena ashti ashper, sa kena mujtë, diçka mu organizu që t'jenë pasojat shumë më të vogla. Sa keni pasi u pasoja? Me një përshindje ndoshte, që ta kuptojmë se cilat janë ato problemet me cilat janë balafaquar përveç kësaj, normalisht edhe ekonomia normale ka ndikuar. Unë kisha shtu, kisha theksu, çdo biznes në komunën Ulqinit apo në Republikën e Malit Zi, është partner i institucioneve përkatëse përgjegjëse. Një ide e imja noshta, që vlen të theksojmë, edhe për kolegët edhe për mu, edhe për biznesin tem, noshta në disa hapa janë bërë të mirë, thotë është zbritur të VSH-ja, PDV-ja, që është një hapi mirë, janë subvencionu disa platë, disa pagesa të punëtorve, normalisht një hapi mirë. Por për mendimin tem kanë mujtë edhe disa hapa tjertë mërë. Dhe thotë, unë thashë, çdo biznes në Malzi ka partner me vite, normal taks pagesen, që në taks pagesen shkojnë të VSH-ja, shkojnë komunalet, shkojnë pagesat e ujësjellësit, pagesat e energjisë elektrike, pagesat bankare, që janë pagesat përdiqme, aty në është ta ishë lanë një shprasti e institucionove përkatëse që nuk e kanë menagju shumë mirë për mendimin tem pjesën e pandemisë. Nëse konkret flasim për TVSH. TVSH-ja, tani për tani, të gastronomët ose të bezneset që merren me gastronomi, se faktikisht njerëzve që merren me hotelleri dhe gastronomi, është bazë zbritja për 21% në 700%, tash nuk është shumë frytëpruse, për arsye se na jemi tash mbyll, tash çel. Nështë ta kishë kënë mirë, dikuj t'i bëjnë në sy dhe kjo të vazhdohet në vjetë të arshme. Në vjetë të arshme. Dash zoti me e përbalu e me kalu. Ose atëherën të flasim për pjesën e energjisë elektrike. Unë kam nejë 3 mujtë. 3 mujtë e fillimit pandemis, i mshelun. Më janë subvencionu të gjithë pagesat e rogave, që është për të livduar normal, që është pjesë që dikush e ka da të fonde, por kam po tërë pagesin e energjisë elektrike. Një restoran normal ka minimum 10-12 frigorifera, që ato t'i hargjojnë 400-600 euro në muj energji elektrike. Ose një bank për majtjen e logarisë bankare, provizionin e merë normal, gjithëherë. Ose një kredi, kur ka kënë rasti për ndarjen e ndërprerjen e mës pagesës, që e ka thonë qeveria e Malit Zi, ishtë logarit kredi në kredi. Unë nuk e di se që kanë një mu institucionet qëtëtnore, konkret, për biznesin. Në është ta, ishë mirë t'i shikojnë t'i kushet, i merët kush është ekspert, kush është profesionalist për këtë, normal edhe organizata e shoqata e turizmit,
ndoshta i kanë cekë edhe njerëz më përpara që janë probleme që neve kemi më përballë edhe shumë më gjatë, me derisa që të jetë pandemia, derisa që të ekzistojnë pandemia. Në çfarë mënyre mund të rimëkëmbet? Po personale, siç e theksova më përpara, sa i përket restoraneve, ndoshta për mendimin tim personal ose për mendimin e shumë kolegëve që kam komunikuar, shumë mirë kishken të hapen restoranet, normal me një pendim të trupit koordinues, por të jenë me rezervime, të jenë me sankcionime. Edhe vlen ta theksoj më përpara, shumë opinionin dëgjoj të vënë gjoba. Gjoba nuk është në gjobni tonë jemi. Gjoba nuk është kusht për disiplinimin e klientelës apo disiplinimin e një pronari. Gjoba është diçka tjetër. Në edhe kështu dhe s'më të kalojme, ja po tjetë gjoba. Por opinionet janë të ndryshme, mendimet janë të ndryshme, njerës t'i trajtojnë edhe në mënyrat e tjera, shtu që gjithka kush ka drejten e mendimit personal. Por besoj se njerëzimi ka me ba diçka, diçka ka me u ecë një hapë për para, planifikohet, bisedohet për vakcinen, dash zoti, diçka ka më vënë të rëzi, e ka më shku punë pak më mirë. E besojmë edhe ne atë që shumë shpejt do kemi një ndryshim teme e mos tjetë kjo, por edhe diçka tjetër çfarë na intereson të dim është si e keni menaxhuar ju punën e punëtorve. Për 3 muajt e fillimit të pandemisë, vetë keni cekur që keni qenë, lokali juaj nuk ka punuar, por që pas 3 muajve normalisht që fuqia punëtore nevojitet. Si e keni menaxhuar? Albana, është problem shumë i madh. Ne personal kemi një biznes, thua është ma tepër familjar, është një biznes i vogël, por të kolegët të tonë është një problem shumë i madh. Dhe thot, problemi që ndronë që nëse elshon një punëtor, nuk mund ta kthesh ma, ose nëse një punëtor nuk merë pagesin edukuate, a i do t'jetoj, i ka familje, kuptohet. Nuk është letë. Nuk është letë, mendimi jem personal është që të hapet puna, po të jetë e kufizumë në basë regulave që binë edhe pronari personal. Kërkush nuk dënë që dikush të infektohet. Unë më thanë drejten, kam atje në biznesin tem, punojmë 5 veta, sa sezones punojmë dikun 7-8 veta. Nuk është kalaj, normal, duhet të ndash paret për njerës, dërësa të vinë punë, por që të bësh, do thotë që mos të bëhem i tepër, ne kemi shumë biznese që janë karakterit sezonal, edhe si marën sezonal, i qëllën punëtore. Qofë që është krejt, t'jemi real, edhe të punëtoret, atëherën duhet t'jemi real, se nuk e pagun edhe dërësa rrinë shpi. Thot, nuk është krejtër e të punëtore. Nështë ta dikush edhe e keq interpreton këtë situatë, por që të bëjmë e punëtore, që të bëjmë e punëtore. Nëse nuk duhet privat një kutë, rdo privat një shpi. Kemi sinqerë. Kështë më një njëmë personal. Biznesi juaj, restorante juaj, është në pjesën rurale të komunës Ulqinit, ku me vitet të tëra ishi njohur për atë që turistë nga vendet të shumëta, ndoshta vendasit nuk e dje dhe se sa janë frekuentues të restorantit, por që gjithë se si turistët të huaj janë ato të cilët më tepër i dëshirojnë, i adhurojnë pjesët rurale, pjesët cilët ka një pamje fantastike, edhe ato të cilët lidhin shumë vendet të ndryshme të cilët ka mundësi të vizitojnë. Edhe gjatë kësaj periude, periudës së dimrit, ju keni flasë për vitet e kaluara, keni pasur turist të ndryshëm. Çfarë dimrit ju pretë këtë vit? Shumë pyetje me dhenë, flasë për vitet e kaluara, restorani jonë nuk ka punu 4 muaj, për në kemi punu 8 muaj sezon. Dhe thotë, ne jemi si pozit në pjesën në rrugën që qënë biliqeni në Shkodrës. Dhe thotë, restorani ka një pamje të bukur, dhe thotë punon 30 vite. Jemi restoran nacional, kemi disa ushqime nacionale që shërbejmë në restorantin tonë. Dhe thotë, vlenë t'i ceki se specialitetet tona janë specialitetet
vendase, do të thotë specialitetit e peshqit janë nga liçeni i Shkodrës, që ne i potencojmë si biznes, edhe mishrat nën hell, po mishrat që merren në zonën e Anës Malit dhe zonën e Krajës. Normal na mungojnë klientela, unë të thash më përpara, fillimi i sezonit të na, si sezon që ke mund të ka kenë dukshëm prej marimit mujit mars, edhe deret e mujit nëntor. Ma na i fillon sezonet dimnore. Ne atë pozitë ofrojmë edhe një tip hoteli, ose tip apartmani, që kemi pas edhe vjetet e kalumën edhe shumë rezervime. Këtë vjet është zero. Sikur se sezona, ashtu ka qenë edhe sezona dimnore. Do të thotë nuk ma muzdaj që kemi me pas bujtje në apartmanet tona në atë zonë. Blenjë të theksohet, pami të kene bukra, fshati është i pastër, ka njëherë të knaqit shpirti të shiku, larkësin nga ta rasa e jonë, ka pamje në pjesën e Shqipëris, ka pamje në vinë e plajit madhë, ka një pamje sa për informacion edhe në liçenin e Shasit. Do të thotë, pamje shumë e bukur, dash zotje, kalon pandemija, të vazhdojmë të jetojmë normal gjithë shka. E besoj që jeni në kontakte të vazhdueshme, po ma ato turistët të cilët vizitojnë disa herë vendin tonë dhe ato të cilët vizitojnë pikrisht edhe restorantin tuaj apo edhe hotelin, cilat janë komentet e tyre? A do kishin rizikuar ato që të bëjnë një udhtim drejt Malit Zi, drejt Ulqinit, të vinë tek ne, apo edhe ato janë me një pikpyetje që ti spostojnë ndoshta për një vit tjetër? Friga e pandemisë ka ndiku gjithkun. Me thanë një rast konkret, unë kam disa musafirë të regullë me 10 vite që vinë musafirë qekë. Në këtë vjetë ka qenë njëri me familje, edhe ka bujt diku një 10-10. A ishte klienti Malit Zi 10 vite më radhë. Edhe gjdo vjetë viziton cepet të ndryshme të Malit Zi. Si mjetë, ma ka deklaru vetë me gojën e ti. Kur ka kenë kutor, gjinit kutorit, nuk ka hasë asë një musafir. Flasë për periudhen, ka qenë periudha qëshorë. Nuk ka thonë vetë me gojën, që ka bajën të? Dhe për thonë, aqë është formu friga për shepitje, shtu që në ushtan të ardhmen duhet të punojmë si shoqëni shumë ma shumë. Jo si shoqëni e Komunës Ulqinit, por në ushtan si kurs si një shoqëni globale. Në ushtan pandemija ka me ndikua dhe që ka me ndru shumë. Ka me ndru shumë, në ushtan ka me ndru dhe konceptet e turizmit. Në ushtan ka me kene dhe kjo një përbalje me turizmin. Atëherë në mund të thamë që për Malin e Zi ka me qenë shumë problematikë. Sepse të 10% e Malit Zi jemi të bazumë në ndekjen e turizmit, gjithë. Por nuk jemi vetë, do të thotë jemi në pjesën më të bukur të Mesdhau, do të thotë Mesdhau, aty ku Mediterani, ku ofronë gjithë qka natyra, ditë, plotë, detë plotë, ajrë plotë, malë plotë, shtu që t'jallem kohë se të shofim se si do t'jetë e armja e turizmit në Maltezi. Qa kishe shtua? Kishe shtua diqa që menoj e vlenë të theksohet. Kishe bo një apel për pjesën e bizneseve, pa mërë parasysh apo gastronoma, apo hoteliera, apo biznese pjera të rekti, në ushta shumë e rëndësishme të meret një projekt afat gjatë, 3-4 vjeqar ose 5 vjeqar, një paket, si që i ka firmuar qeveria me përpashme dhe qeveria që është në ardhje të bëj një paket 5 vjeqare minimum për bizneset. Si i ceka më përar, nështë ta kishtë e kenë shumë e rëndësishme me gjithë të institucione që i folma më përpara të bëhet, normal që nuk mund të bizneset, nuk mund të koordinojnë me fornizusin e lëngjeris elektrike, por qeveria ka mundësitëve
të çdo qeveri, edhe lokale, edhe nivel republikan, ka një mundësi që të menaxhojnë menaxhimin e pagesës së energjisë elektrike. Normal, nuk ka të holla. Problematikë është. Problematikë nuk është problematikë e gastronomëve, por është problematikë krejt shoqënisë. E krejt shoqënisë. Kështu që është një apel i mirë që të menaxhohet ose të bëhen disa paketa afatgjate të lidhen kontrata me fondet dhe 10 vjeçare të jenë kontratat. Sa vite do na duhet që si shoqëri, si ekonomi, ta kapim pak veten? Po, tash ke krejt mbaret për si kanë më shku rrjedhat botnore në kuptimin e zhvillimit turizmit. Nështë është një epokë e re, që edhe në nuk e tim. Nështë është një epokë e re për krejt njerëzimin. Por, gjithsesi, njerëzimi është përballë edhe me probleme më të mëdha. Në thënë drejtën edhe faktin, komunën tonë ka befasu. Në rast të që kemi pasur me humjen e njerëzve, nuk kemi organizu si shoqëri krejt në pjesën më të mirë. Tash, nuk e di, nështë pandemia, frika, ka ndikun në gjithë shka, por me një mjenë nuk është që të dorëzohemi. Nëse konkret lufta duhet të fitohet, njerëzit duhet luftojnë me topat më të mirë, jo me topat më të ki, ose me topat që s'kajnë praksë. Njerëzit që kajnë pozita qeveritare duhet të menaxhojnë më mirë pjesin e pandemisë. Qoftë, në mendoj se komunin e Ulqinit e ka godit shumë ma shumë, se sa komunet tjera, pa marrë parësysh nuk duhet të bajnë ndamjen e asë një komunës, por ne kemi shumë gjana që mund t'i organizojmë shumë ma mirë, si shoqëri. Dhe thë kemi pasë shumë tranzicione, nëse e marim 30 vjeqarin e mërëm të përbojës punës ime, Malizi, ose gjithë shoqëria jonë, kena kalu me për shumë faza të ndryshme. Do të thotë kemi pasur rramjen e sistemeve, inflacionin, kemi pasur ngritjen e shtetit. Do të thotë tana kjo ka kënë pjesë e shoqërisë to. Unë më imen shumë para 17-18 vite frik. Edhe me për zonën e Ulqinit. Edhe atëherë ka qëllu, ka kënë frika. Por gjithë qaj shte kalu. Mënoj, përgjësia e njerëzve forcon shpirtin e çdo individit. Nëse një bisede bukur të në televizion të UTA, çdo personi, ose një kryetari, apo një gastronomi, apo një hotelieri, apo një biznismeni tjetër, forcon shpirtin e dikujt. Mos të bahemi krejt edhe në varun prej frikës. Mos të jemi krejt pjesë të frikës. Do të thotë normal. Friga është, realiteti është i pamun, të qështë shoqëria, por bote do të ecim për para, njërzimi do të ecim për para. Duhet të luftojmë, sa më mirë. Luftojmë, do të luftojmë. Qëfar ofron në zona rurale për turistët? Edhe këtu dëshiroj të ndalemi, tani për fund të bisedës, edhe a mendoni që ndoshta një rifreskim i ofertës turistike do të sjellë edhe më tepër turistën në vendin tonë? Po, pjesa e rurale, zona rurale, në gjithë vendet e botës, ka një atrakcionin e vetë, kuptohet. Edhe pjesa ku kemi në restoranin, ose shumë kolektmi, vendë të cekim, restoranin jem ishë në rrugën për liqenin e Shkodrës, po është një kolegi jem ka restoranin buzë liqenin shansit, dhe të thot janë pjesë të bukra, pjesë të veçanta. Unë konkret personale, atje kam... Nuk jam dalë dhe se ka kënë pandemija, nështë të do tjeni dhe vizitus të kam ofru një kantin, kam bo renovimin edhe menoj shumë shpejt të bëm një hapje, por kjo vjetë, kam dash këtë vjetë, kam dash të ceki kantina 2020 të restoran Panorama, kemi një salt madhe dikon afer 100 kvadrateve, edhe kemi një vend pjesë tjetër trujteve të prodhimeve buqësore, qëllimisht qëllimi dhe ideja ka qenë që të lidhim mjedisin, dhe të thot vendin, me restoranin, dhe të thot gastronomin, me bujqësin.
si ide që ka qenë që të mundohemi të ofrojmë diçka plus, diçka interesant, diçka bio, dhe tjetë mundësia që edhe të degustohet, po edhe të blehet. Ne, zakonisht të tje kam lidhë përveç pjesë ushqimeve që japim si restoran, dhe thëtë kemi disa bletarë që kanë pru mjaltën e tyre aty, edhe kemi disa ullishtarë, nuk du t'i ceki partnerë që kanë vendosur edhe vojnë e ullinit e ullejt, edhe kemi disa prodhus të lëngjeve, si kurse lëngu shegës, që i kanë pru. Unë në restoran tani i kam edhe për degustim, edhe për shqipje. Edhe disa njërës që merën me vinari, dhe thonë disa njërës që kajnë vreshtat, dhe thotë i kanë supostuar prodhimet e tyre. Kam ideja që limen me thanë drejten ka qenë që sa do pak të moj të ndihmoj një prodhusi edhe të bëjë një trend të restorani. Shtu që nuk ndalemi edhe se ka kënë pandemija, planifikojmë dhe të vizionet gjdo njëri që mërët me gastronomi ose me një biznes normal që me ndonë të ketë një tarë me më të mirë, një standart dash zoti edhe prep më të mirë dash zoti që ndikojnë që tjetë një standart edhe më e mirë, një pagesë më e mirë e punëtorëve, një standart më e mirë i gjithë njerëzve, sepse me këto që kemi pasur dhe në tani në kufinin. As para, as mrapa. Por që, periudhe ardhshme? Periudhe ardhshme, dash zoti, ka me këndi që gjithë jalanë të kohës, të shofim noshta, ka me qenë një bum noshta mas pandemijet, dash zoti mund të edhe jetë ndodhën që tjetë një bum, që gjithë shkatë normalizohet, njërzimit vështojnë, pandemija tjetë e kalumuna, si kurse flama që i thujmë, si kurse gripi që i thujmë, dhe kime me grip, po kaloj dash zoti, shala e bën zoti edhe ajo që me kene e kalumun e kohes. Ashtu e besojmë edhe ne, unë ju falendroje sa që ishit me neve në studio, folëm për një teme cila me të vërtet është, dhe thotë, ekonomia është e goditur nga kjo pandemi, turizmi i goditur nga kjo ekonomik, të dyja lidhen shumë gusht bashkë edhe njëra pa tjetër nuk mund, por që edhe gjithë shka tjetër që ka të bëj me këtë tem, lidhet shumë mirë njëra me tjetër. Ju falenderoj që ishit me neve në studio, me shikuesit e televizionit të uta. Falim njërë se dhe juve e kisha dhanë edhe një koment diaspora gjithmonë afër nesh, kisha falenderuat e njërës që kanë ba misionet e mira tyne, që janë gjithë pranë familjeve, njërzve që kanë pasë rastet, që janë pranë neve gjithve me donacione, me noshta shumë me pak bëjmë, ne për diasporën, se sa banë diaspora për ne si komunitet. I kisha falenderu nemenin tim personal, nemen të restoranit tim, sëpse janë klientet restoranit Panorama, dhe juve falimderit, isha Allah shumë emisione, dhe zoti e organizoj me flasim për gjana me të folën, gjanët hapen ma bukur, shqipen ma mirë, afruhen ma afer, shpirtat e njërës të vendzehen më shumë. Në është nuk kam keni te për asë për kolegët, asë për njërës që kjo është një mendim personali jemi si pronarë, si njëri, si qytetarë, si qytetarë i kësaj shëqërije, shtu që falimderit e respekt. Falimderit edhe juve. Për mua ishte knesimet vërtet. Shikues të ndëruar, pra këtë mëngjesa në studio në emisionit Ditëre, Esa Curani ishte me neve për të folur për temën se si ka ndikuar pandemia koronavirusit në përgjësi në biznes. Ekonomia, turizmi, janë të degët e lidhura njëra me tjetërën edhe cila du t'jen pasojat. Ne tani do bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër, do t'rikthemi pas pak në studio, por në vazhdim të emisionit do keni mundësi të informoheni më gjërësisht në bimë më të reja të cilat kajnë të bëjmë me sportin, pra fusha sportit, cilat janë ato se qëfar ofrojnë, cilat janë risit të pikrisht të cilat kajnë ndodhur orët e fundit. Rikthemi pas pak në studio.